Эх, мразот, я потек у скол. Что я горячий, ты не рахмите? Thank you.
E, bon. Ci sei capuci e chi posa da te. Ndokë që aromën të ndë e paska. Po, prof, po që shje? Mirë për ndë. Prap do të hulla, do të shërbihesh. Jo, bre, profesor, mësë më në. Faleminderit. Shumë faleminderit. Faleminderit. A je mirë me nonën? Nonë! Mësë tët. Mirë se ka për zëtë. Hajde! Jo, më fasë kështë të pushu pak në shta. Hajde se ku hajftonë të është. Hajde. Ska pasko pak gjumë se... Anë. Kështë ka për me marrë të pashtë pushu pak shtë. Mësë të bu në të leoshën e sëmërë. Hajde. Mirë se t'ka pru zoti. Bërëm. Ullu majnon shlirë, se as iftari vetë nuk pëhohet. Unë gjë majnon si shpitali, se as iftari vetë nuk pëhohet. Jo, vëllë, nuk kohën. Kër e ki ligon që t'mungon, as bukët e burës shkën. Shqy që t'ka qu zoti. E valla, faleminderit për këtë iftar. Bravo.
mbyrëm e mirë se t'ka pru zoti. Por e mirë se gjithë. Amin. Hajde në koftë mirë me nonën. Mbyrëm. Kujna je, moj nom? A po ljubi me, a po kini punjeć? Edhe buken për goqet, katunit, në zetë. Falë me nonën. Kalzana diçka se ju tritë po delnje, po shihnje. Nga tritë po? Ju që dhe jëtë mbajtë botë shtu në shpe. Nga tritë di shumë kunë për me dollë. A për kishti i ragjerimin? Jo, ma ka mundësu zote letë më konë. Shqeqe. Se punë e ranë, e gjeldite në udhve. Për sa të ka punë më së anë ka. E, valla, faleminderit shumë për këtë iftar. Po, nuk e krive bukën me nona, mos të mërzita diqka. Jo, po, vitë se i kam do punë që t'jema në shpikmi. E, valla. Qu'est-ce que tu fais? Qu'est-ce que tu fais?
këtu, besim. Shëkia e mirë, o besim. Shuk.
Mirë, vetë, vëlla s'ka më t'lem shopi t'y e. A e mirë? Shumë vende në për Kosovë, forcat armike kështrajtuan, vran, masakruan popullat civile dhe në fund për të humbur gjurmë u ashtukën kufomat e tyre. Eh, marë zëtë, lëbë na për ty. Mos në largë për Rahmetit të, që shë harun të në të të ziza që në i bu. Oh, mirët në onët e mirët. O mu një harun këj popull të të ziza. Që sa vjetë veç në qesin e reklamon, në qesin e reklamon. Kor zvje më të qeli derën.
Hajde imbrojnë atë dy lafe. Po, minë gjerda. Hajde me minë gjerda. Ullu. A e pindu, homin? Jo, minë. Kohë dhe dit, shohere dalë këtu, ty të shënë këtë kohë të iheq, iheq me shpicinë këtë onë të nejë. Apo i ka të zënë migjes, ku po shkonë edhe qka po bënë? Kështu, veç migja po dënë me ditë, ku gjë tjetër? Po, vë migjë, ti edhe vetë e dinë, jetë a fështirë, si të mos, të me ke kam asë një unë imprinë, e mbi gjithë botë a fështirë. E, shdo ditë për i këtuit, marë shumë kilometra për me shku dirë në qytetë, me punu të shka. Me mbjellë, me kanace, nëj paket dishka, me bleni kilë bo. Hetë post, migjat post. Po trolljon, trolljon djemë që si ti pasha migjen. Edhe ngu e migjen, moje kukën naltë. Se punën që ti e bon, nuk është punë morje. Është punë fitimi me djerës, me djerësën e bolin. Pasha migjen, sot jo është i malat i kushë e fornë. Ka me të adhon një ditë, edhe ty, pasunin, ka me të adhon, mendjen të paska adhon të shëndosh, e të natyrat. Nuk është marrë pasha migjen me dollë me punu, me dollë me lypë besa pse jo. Migja po të thetë një fjallë, marrë është me vjedhë pasha migjen. Aj, zëtër una, kur misë dhe ne këgja? Ty të post, Migja. Migja, veç doshti me ditë që punë prej teje e shko të avosh Zotit marën. Zotit jo i madhë. Mëse harrë që ka po të thëtë Migja, krejtë bota mu qunjën e nonë, kur të Zotit dënë me të avonë, aj të jepë. Ty të pas ka dhorë rrugën e marën. Faleminderit, Migja shumë. Që dura. Iho. Kalo shvill. Dite në mirë. Jeta e fështirë. Po shumë na sprovoj Zoti këtë popull. Me skame, me lufta, me okupime, me qka jo. Ky djallë. Shukur për më doket diqka i afert me mumër. Po ja. Ja marë. Jo ma të fosë, jo më plak. Po ja. Shukur e njo. Edhe kom e njoft. Thank you.
Si edhe për Ramazanit me jetë këtë 2-3 ditë përnë, po si të Ramazan të lëshin shpres. Kume ti vetë mund? Pas një prind. E zëti edhe në dhe vetë. Që jemi vetë mund. Po, shpesoj që një dit. Në prind t'i gjej. Pyrëm s'po ku t'isha.
Pobre, po, e vërtet është, e vërtet është. Ti, a djali vull, në atë djepin e braktisur.